الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد الله سبحانه وتعالى نقرأ من فم لاردو كان نبرث هيريا ثوت يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتكون ويبسنتار واشبر ويبس يوبا بيجريم يا شوسيتش ka që më bërë obligim edhe njëzve për para jush në mënyrë që të bënë të devoqëm. Allah s'fan hua të e ka legjiruar muaj në shetë Ramazanit që ne të bëmi të devoqëm, që ne të pastrojmë zemra tona, të pastrojmë shpirtin ton, të edukojmë nefësin ton, të edukojmë vete tonë me bindje ndaj Allah s'fan hua të të praktisim gjenahet, të largohme nga veset e ulta, të largohme nga shprejhjet e këshijat, të largohemi nga marrëdhëniet e këqija, të largohemi nga çdo vepër të cilën e cënon tauhidin, e cënon njësimin e Allahut subhanahu wa taala, e cënon adhurimin e Allahut azza wa Allah subhanahu wa taala nëpërmjet këtij ajeti neve na mëson se cili është synimi më dhor i agjërimit. Dhe synimi më dhor i agjërimit është që ne të kthehemi sinqerisht tek Allahu i lartësuar. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi salam, e ka, ka përmendur diçka të tillë në hadith duke thënë ya baghi al-khayr aqbil wa ya baghi al-sharr aqsir. <coughs> o ti kërkues i të mirës, kjo është koha jote, koha më e volitshme, që ti të afrohesh tek Allahu Azza wa Jalla dhe të shtosh veprat e mira të shtosh ledzimin e Kur'anit, të shtosh ibadetin, të shtosh përmendje e Allahu të zëve gjelë, të shtosh namazet, të shtosh sejgjdet, pra të shtosh sadakat, pra të shtosh veprat e mirët e këllohës për në O ti i cili ke pas, o të i cili kërkon që të bësh kejh, kjo është koha jote që ti të ndalesh. Kjo është koha më volishme që ti të praktizir gjunahe dhe të këthejsh të këllohës për në Kjo është kua më mirë pra, Ramazani. është një shkollë më vete, të cilën e dukan që të bëhet më i mirë, më i devoqën të këllahu a zëvëgjel. Do të kemi parësysh se Allah s'fa në ta'ala e ka kryuar jetën dhe ka kryuar dhe vdekjen. E ka kryuar jetën që njëri unë në të, të të bëj gara për punë të mira, që njëri unë në të të adhruaj Allah s'fa në ta'ala,

Allahu i lartësuar thot në Kur'an, kini frik ditin kur du të këthejnë të kë Allah s'ma në hua ta'ala. Thumë të wafa kullu nefsim ma kësebet, wa hun la ju dhlemun. Pas e gjithë dhe kush do të marë atët që ka fituar me duart e ti, dhe ati nuk dhe ti bëhet pa drejtësi. Vlejë zë kjo është koha më mjë që në të këthejmë të kë Allah s'ma në hua që ne të bëjmë, ne të kërkojmë falë Allahut dhe ne të bëjmë tauba. Allahu Azza wa Jalla thonë Kur'an, "Ya ja amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha." O ju besimtar, kërkojeni pendohen tek Allahu Azza wa Jalla me një pendim të sinqert. Po ashtu Allahu i lartësuar thot, "Fa firru ila Allah." Ikni drejt Allahut. Pra ikni nga dënimi i Allahut drejt mëshirës së Allahut. Kjo është koha që ne të ikim drejt mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Kjo është kohë që ne të fitojmë xhenetin, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: wa lillahi min an-nar, wa dhalika wa dhalika fi kulli Allahu azza wa jalla çdo nat ka të shluar për zjarrin të xhenemit. Dhe kjo thot pra do jet në çdo nat. Pra ne le të bëhemi ne prej këtyre njerëzve. Le të bëhemi ne prej këtyre njerëzve të cilët Kthehen drejt Allahut Azza wa Jall me zemrat e tyre, me veprat e tyre, me fjalët e tyre, me çdo gjymtyr tonën. Të kthehemi tek feja e Allahut dhe të fitojmë xhenetin e Allahut dhe të shpëtojmë nga zjarri i xhenemit. Elu sallallahu subhanahu wa ta ta'ala, që të përfitojmë nga kjo këshill. rabbil alamin.